Muaji i parë i aksionit të OSHE-s dhe policisë së shtetit kundër vjedhjes së energjisë elektrike ka rritur arkëtimet me 48% ose përkthyer ndryshe me 4.38 miliard lek. Kjo shifër është bërë publike nga Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i cili i referoi krahasimit me nëntorin e një viti më parë. Në një deklaratë për mediat, Ministri Gjiknuri tha se niveli i humbjeve ka njohur ulje si asnjëherë më parë, duke shtuar se rimëkëmbja e sektorit elektroenergjetik ka filluar. Sipas tij, mesatarja progresive e humbjeve për periudhën janar-nëntor është 32.8% dhe rezulton më e ulët se mesatarja e njëjtës periudhë të vitit 2013, kur kjo shifër llogaritej me 48%. Për periudhën janar-nëntor krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, arkëtimet janë rritur me 8.2 miliard lek, ose e thënë ndryshe me 23.5%. Qytetarët po e mbështesin në mënyrë masive rivendosjen e disiplinës në sektorin energjetik, deklaroi Gjiknuri. Ai tha se janë lidhur 16.793 marrëveshje nga ana e qytetarëve dhe konsumatorëve, nga të cilët 7.318 janë familjar dhe kanë përfituar zbritje prej 80% të kamat vonesave, duke likuiduar plotësisht pjesën tjetër të detyrimit. Po ashtu ai informoi se këto ditë janë lidhur 967 akt marrëveshje për shlyerjen e detyrimeve me këste dhe nga familjarët të klasifikuar me ndihmë ekonomike apo konsumator në nevojë. Sa ka që Ministri Gjiknuri bëri të ditur se brenda muajit prill të vitit 2015 do të shlyhen të gjitha detyrimet e paprambetura ndaj heceve. Ka filluar këto ditë likuidimi me mbi 1.1 miliard lek i detyrimeve, i cili do të plotësohet brenda këtij muaji edhe me 2 miliard lek të tjera, duke arritur në një shlyerje të borxhit në nivelin mbi 70%. Brenda muajit prill të 2015-s, ky detyrim do të jetë bërë mundur të shlyhet në 100%, deklaroi Gjiknuri.